Bloku i pallateve tek 1 maj, ditën e sotme po i nështrohet një rekonstruksioni nga ndërmarrja e punëve publike dhe mirëmbajtjes e infrastrukturës, i cili përfshin shtrimi me bloqa betoni, ku këto të fundit kanë qënë materialet e lagjës nr. 2 dhe tashme po funksionojnë në shtrimi në apsirave për bloqet e pallateve dhe këto na i bën me dije për gjithësi sektorit të mirëmbajtjes urbane dhe godinave, Dimitër Gorica. Kjo si përpaqje komplet ndërmjet këtij pallati dhe mbrapa këtyre dy pallateve do bëhet sistemimi i komplet si përpaqjes. Në pjesën ku jemi këtu janë rreth 800 metra katrore si përpaqje, të cilat do sistemohen edhe do shtrohen me pllaka. Këtu në këtë pozicion që jemi ne në këtë prapë kristinë sistemi mërëve të bardës e zesh kryur, këto punime si pas grafikut ishte plan që të njësë që njënë sot edhe ka njësur të mamë në afatin në qesh përcaktuar si pas plani që kemi artuar që në fillim të vitit. Për fundimi i afatit shkredi mund të zgjas në këtë pjesë që jemi ne dojet për 15 ditë, pastaj do vazhdohet me pjesën tjetër të pallatit. Për të përdorur ato gjithë sasia e pllaçkave që kanë hequr te rrugarinia edhe te kisha, po përdoren për të sistemuar rrugicat e lagjeve edhe hapësirën ndërmjet pallateve. Pjesa ku po kryen punimet ditën e sotme janë 800 metra katror dhe me përfundimin e këtyre punimeve të cilat mendohen të përfundojnë brenda 15 ditëve, do të nisin edhe të tjera hapësira dhe lagje të shtetit të cilat janë rrugëdhëri.